Kisha zënë shumë brum për bukë dhe me brumi që më teproi, thash po bëj një si tip pice. Dëgjojini pak se sa krokante doli. Zakonisht sa herë që më tepron brumi i bukës që përgatis vetë në shtëpi, e bëj petulla, ndërsa këtë herë thash po provoj një recetë tjetër. 2 gota me ujë të ngrohtë, 1 lugë gjelle maja, 1 lugë çaj krip dhe 5 gota me miell. Kështu e bëj unë bukën vetë në shtëpi, po nuk e di pse këtë herë më doli masa më shumë se herët e tjera, ose ndoshta përdora një tepsi më të vogël, nuk e di. Me qëra fjala shumë për jush që shikoni videot e mia, i bëni like, i komentoni, por nuk më keni akoma follow. Pse nuk e shtypni butonin follow, ju lutem. Brumin do ta lëm që të vi për të paktën 2 orë dhe ndërkohë që presim që brumi të vi, unë bëra edhe pak çaj. Ky çaj është me manafera, me fruta pylli, edhe unë i vendos edhe një lugë çaj mjalt edhe del shumë i mirë. Tani brumin do ta hapim në një tepsi kështu, unë kam vendosur domate qershi sipër, salcë domatesh edhe djath. Edhe pse të them drejtën më kishte marrë malli shumë për të bërë petulla, edhe mund të bëja petulla me këtë brumin mirë, po për toja më duk më e lehtë thjesht ta vendosa në një tepsi kështu dhe ta fusja në furrë. Këtë e pjek në furrë në 200-220 gradë për 20 minuta. Dhe pas 20 minuta shikoni pak se sa i mirë ka dalë. Edhe pjekja poshtë ka dalë vërtet shumë mirë. Ja një ide tjetër se çfarë mund bëni kur ju tepron brumi i bukës kur e përgatisni vetë në shtëpi. Uroj shumë t'ju ketë pëlqyer kjo video. Mos harroni të bëni like, lini një koment dhe shtypni butonin follow. Bashkë do shihni videon tjetër. Ciao.